O çuna, kena ardhur ke rruga e Lakrës, guarda, here, shtëpia e katalitave. Lexoj aty pak, a dini me lexua asnjëri si puna ime. U rafte mëra, ho, po si për kuzho mor ju. Ka pën atje? Shafe si qesh pronari e Fendikoja? Ju mirëpresim çuna për çdo larje partikulari, katelita, ça të dojë zemra, zhurma me plasje, ça do dojë zemra ju. Kontaktoni ke numri. Shifnja ça ka mrena, shifnja. Por të mishlajma se kemi larje partikulare, shumë partikulare, si thonë. Jo me pomp lavazhe këtu shatra sa mu presh mashina, po i lajmë makineri standard europiane, standard europiane. Se ma qetë zemrën. Kemi katelita 3 aty, Që ju dhe i kërkoni se i gjeni, shife këtu, shtëpia Katalita Velezon, numri telefonit. Keni edhe dhomën, dhoma e makinave tuja. Katelita, çdo lloj mashine, RSF8-ta, ça të dojë zemra ju. Makinat më të mira, hajni këtu, ke shtëpia Katalitave. Rruga e Lakrasit, lexo aty tabela e madhe, veç kujdesi kokën, huli krejnë, se aty ti me kreja sajne, mirupafshim. Keni numrin e telefonit tu. Kontaktoni.